Përshëndetje, sot kemi supë të shijshme dhe të shëndetshme, një nga ato receta që na duhet tani që jemi në kohë virozash. Si fillim kam zier mishin e pulës me pak krip. Si që shikoni, tashmë mishi është zier. Do ta heqim. Me 2 lugë vaj të skuq një qep. Pasi qepa është skuqur, do t'i hedh 2 periudhë. Hajtën të përzihet për 1 deri në 2 minuta. Dhe tashmë do t'i hedhim një karrotë. Një patate mesatare të bërë në rende. Do t'i ullim temperaturën, do t'i skuqim temperaturë të ulët. Dhe tani do t'i hedh rreth 70 gram thjerrza të kuqe. Thjerrzat më parë kam lënë në ujë për rreth 1 orë. Do vazhdojmë të përzijmë këtë mënyrë për 2-3 minuta dhe më pas do t'i hedhim ujin. Do t'i hedhim rreth 1 litër ujë. Dhe më pas lëngun e mishit që zin pak më herët. Do t'i hedh krip, 1 lugë çaj krip, pasi edhe lëngu mishit ka krip. 1 lugë çaj origan. Dhe pak piper të zi. Do t'i përzihem. Tani do t'i hedh mishin e pulës që e kam coptuar. Dhe makarona supe ose makarona shërije 60 gram. Do t'i përzihem gjitha. Dhe do t'i lejmë të zihen për 20 minuta. Gjatë zierjes, nëse shikoni se ka nevojë më shumë ujë, mund t'i lëmë më shumë ujë. Do t'i vendos kapakun dhe do t'i lejmë të zihen për 20 minuta. Pas 20 minutash, makaronat unë i kontrollova bashkë me qepën dhe kanë zier dhe unë do t'a fik zjarrin. Por mund të edhe ta lini në temperaturë të ulët fare. Ndërkohë, në enë të vogël kam një vezë. Dhe do t'i hedhim dhe lëng limoni. Do t'i përzihem mirë. Shkjo. Më pas do t'marrim pak nga lëngu supës. Dhe do ta hedhim tek veza në mënyrë të tillë që mos pritet veza. Dhe të gjithë masën
do ta hedhim tek supa. Do ta vendosim të ziejë përsëri për 5 deri në 10 minuta tjera. Pas 5 minutash e kemi gati. Nëse ju pëlqeu kjo recetë, mos harroni të më bëni një like ose të më lini një koment, dhe nëse e provoni këtë lloj supe, ju bëft mirë.